Po Gradeci ka çelur sezonin turistik veror përmes një atmosfere mjaft të bukur të krijuar nga dhjetra aktivitete të organizuara nga bashkia, si dhe qindra turistëve dhe vizitorëve që zgjodhën qytetin liqenor në këtë ditë. Ajo që ra në sy ishte fluksi i madh i turistëve të huaj, të cilët sipas kryebashkiakut Ilir Xhakolli pritet të shtohen edhe më shumë gjatë kësaj vere. Risi në këtë vit është që e ka prezencë të turistëve të huaj që nuk ka qenë gjithmonë kështu. Kemi një kontrat rreth 18,000 vetëm gjermanë që do vinë si vjet në Pogradec dhe ata kanë filluar të vinë që në maj e sigurisht që kjo do vazhdoj deri në tetor. Kështu që i mirpresim gjithë qytetarët e Shqipërisë, po edhe turistët e huaj, mirë se të vinë në Pogradecin e Pashoqë. Aktivitetet e çeljes së sezonit turistik në Pogradec kanë nisur me bandën frymore, e cila ka parakaluar në rrugët e qytetit. Më pas kanë performuar kori i fëmijëve Enkelana dhe grupi artistik Nostalgjia, ndërsa janë zhvilluar edhe një sër aktivitetesh sportive. Shumë ndryshe, shumë bukur, shumë mirë, me një ndryshim rrinësor në atë që ka patur para 20 vitesh më parë. Është shumë këndshëm, shumë bukur, një qytet shumë impresionues. Liçeni është shumë i bukur, me malet përreth, po kalojmë shumë bukur këtu. Vetëm gjatë vitit të kaluar, Pogradeci ka mirëpritur rreth 445,000 turist, një numër ky që pritet jetë edhe më i lartë gjatë këtij viti.